Atëherë miq, juve e ndoqët ardhin time këtu. Jam në lagjen Kërtushaj, në zemër të kodrave dhe pyjeve. Këtu ku zotria, që është balë për balë me mua, Nazmi Lici, një fermer i vogël që mbashtron prej shumë vjetësh lopë, rracë, të cilat si kullohet kanë kodrat. Ndoshta edhe pyjet pak më lartë, duhet të ndërtoj këtu historinë e Nazmiut. Ferma e tij si bazë ekonomisë familjes. Apo jo, kështu Nazmi? Okej, patjetër. Ju përshëndes fillimisht. Faleminderit ju për mikpritjen. Dhe mirë se erdhët. Mirë se gjeni. Në zonën tonë ke ferma ime. Bukur, shumë bukur. Atëherë këtu pra jemi në lagjen Kërtushaj, por lagjen pak Kërtushaj. Të shkëputur nga banesat, nga pallatet. Po, po, është 2 kilometra, 1 kilometër. Vije erore thosh. Si e vendi shumë i bukur Nazmi, ha? Vendi shumë i bukur. Është vendi shumë i mrekullueshëm, toka shumë tokë e punueshme, tokë pagur, tokë e pastër. Bravo. Vetëm investime. Atëherë ti pyes fillimisht, këtu jeni banor autokton? Unë jam këtu, unë kam qenë nishëm, fjalë gjyshim ka qenë nishëm. Këtu ka në vitin 1938. 1938. 38 dakord. Kam rritur këtu në kodrat e lagjes. Me atë kod edhe pjesë të gabet, masaj me to Kërtushaj. Lagje Kërtushaj me punë të punu, të bletë, të bletë, jo. Aha, bravo. U bë një emër i njohur të në zonë tonë, arriti të bonte edhe 4 diqane nishë. Me respekt, emër gjyshit tuaj? Hysen Mici. Hysen Mici. Ashtë njohur. Tani flasim për historinë tuaj. Pa tjetër. Kena një fermë lopës. Pa. E nisëm nga historia. Kur e krijoni këtë fermë lopës? Në fakt, qështë dreta, qështë 90 që u përsh kooperativa, në atë kohë që u përsh kooperativa, neve komisioni i fshatit, në dha lektorina, unë ishe i nda me plagun, unë dhe në 4 kohë dhe, plagun dhe në lopë. Nga pasuria që kishte kooperativa? Nga pasuria që kishte kooperativa. Sa ishin dhe njërë lutën? 4 kohë dhe dhe i lopë. Kaq, vetëm. Në dhe, aqë si mas racionë që i takojt e gjithë. E qartë. Në unë, mësaj, këtu arritam, ishtom kaluan vitet ton 10 lop biles më mend se po ta them histori ishin i ka qenë stall këtu si be stall me 10 edhe un shkova të marr 10 mas me erdh plagu ta mu çetë po të marrim 10 sa si gjithjet as i e mbotha derisa as pasuri e gjitha nuk ta kotë tha pasuri ta te ato që kanë dha që të kanë dha komisionin po enti mor gjitha jo mu i fjalta këto që ndimo ta 10 sa to s'kan për të arrit më i majtë lejtë, këta dy shesi, tha. Ti ke për të botë ufën, më të mojtë se këta. Bravo. Edhe ashtu arriti. Drejtësi dhe optimizm. Drejtësi, të falte. Edhe optimizm shumë. Nuk të falte, pa e për punë në kësho vjetë dhe për punë në kësho ka qenë shumë njëri, pasë shumë njëri. Korrekt dhe ndërshë. Njëshëm, korrekt. Atere, para vitit 90, që mund ke bërë, Nazmi? Para vitit 90, unë kam punu me këtë kodra. Kodra që jam balë për balë dhe ne këtu. Kena qenë brigada, kësa ka pasar brigada nga Ishmit edhe unë ishim të punojshën. Kena pasi brigadia Syra Karepi, që ka qenë njëri mrekullueshëm. Brigadi njëri ju mirë. Edhe tu ka punu me këta kodra. Shof në kodën balë për balë ne, lopë. Jan tu e atë nështë? Ta janë lopë të mija. E qënë pa dhe mi të regotë, lupem. Ja, ta janë lopë të mija. Sa janë atu janë atë trotë, sopë, që dhe, si të janë mraba herë. Tërë dhe kërër lopë. Varieteti, rraca, e qënë pak. Varieteti është rracë veni, ma shumë, ose Xhersej kuq. Po, Xhersej holandes. Xhersej holandes, në Xhersej kuq, po rracët përzime. Kam dhe rracë greke. Ato të bardat janë rracë greke. Kanë nga Greqia. Pra, rrët 20-30 krerë lopë keni këtu. Dhe shumëzimin lopëve? Me çfarë bëni? Me dem. Me dem, jo në mënyrë artificiale. Jo, ka mënyrë artificiale, vetëm me dem. Ajo që përfitoni është qumshi, i lopëve apo çfarë? Jo, unë nuk i marr për qumsh se këta janë lopë rracë veni, nuk janë që kanë qumsh të madh. 4-5 kg, 60 kg qumsh shkojnë më tepër. Po, atëherë edhe kullot, edhe unë i marr vetëm për viça. Viça. Për viça, për mish pra. Vetëm për mish. Mishi këtu është bie, u si hapa si lloj proteinë është asë gjëllojë, vetëm qumshin lopës, jënsh, edhe në koncentratë misi që kanë bo vetë, asë gjëllojë. E qartë. Si apë shurë gjënë atyra. Pra jo me ushim jo, artificial. Vetëm ushim natural, që i prodhojmë vetë. Po mirë, e prodhoni vetë, po se pamsh edhe në hyrje. Pa. Kishe të të një magazin me barë, pa. Të thatë. Barën unë kam morë toka me qera poshtë në lagjën Likbede. Në lagjën Likbede, pa, pasi? Kam rreth 202 tokë. 202 tokë? Pa, 202 tokë që wow. I kam me qera. Me qera, ca me qera, 102 mijë. Aty është baza ushqimit. Po, baza ushqimit. Edhe je 32-22 mijë miell misër, miell dhe grun, kam vetë tokë, kam vetë sa i marr për libafe. Këtë do thotë që i sigurt jam
e merrni një traktor me qira apo keni familjen suaj? Jo, kam traktorin tim. E keni tuaj traktorin tim? Kam traktorin tim, kam agregatet. Kose, këto gjona, pluge, freshi, mi fjalë që punojmë atë kam. Po. Tani jemi në periudhën e daljes dimrit, po themi kështu. Po, po, po. Në fund të muajit shkurtimi, po dua të pyes. Cilët janë punët e ditës tani për juve si blegtarët, si fermerët? Punët e ditës, unë të shihe këto ditë jam vetëm se s'kam më shumë se kaj është në Itali. Atë dukën e mjes, do të rrugloj lopë. Do të dilçoj, do të ndaj vitit. Zgjohesh herët mjes? Ah, zakonisht ka vaje 6 gjysmë. Ja, 6 gjysmë. Unë nuk jam elpa, nai, nuk. Dhe banon këtu besoj. Po, po, këtu. Nazmi banon këtu. Kam shtëpinë këtu, afër kam shtëpinë. Edhe nga mjes dal, shkoj kam ca lopë që kanë pjellë, tash jap me harë, jap himë koncentrat që. Bravo. I përgjedis për mjese, më dalë qenë kolot, dhe merë me vichat, i ushej vichat, i abudin, koncentrat e gjonët, po të përdejshme. Ja, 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 si, na këna punë në stalt, hajt, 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 hajt. Okej. Telefonat nga larg, telefoni? Quni, nga Italia. Djali nga Italia. E kështë mojë veshë i kanarë, thë duke. Ashtu, kanarë këtë dafa. Atërë përshëndetë dhe nga në johën, djali. Fanlet, fanlet. Vazhdojnë së rrisht, i rikëthejmi fermës. Aty janë lopët, ju të ati kemi rrëth 20-30 krerë. Rracës vendi, rracës Xhersej, rracës Xhersej dhe rracës greke. Edhe rracës greke gjithashtu. Dhe ju thatë që përfitoni mishin nëpërmjet viçave. Nëpërmjet viçave. Shesim mishin. Ty pyes, edhe për kulturën, edhe për bisedë midis njëri tjetrit. Jeni i lidhur me ndonjë, po them, tregtar që e grumullon viçin apo e çoni vet fjalën nëpër ato që quhen dyqanet e miqit apo te kasapët. Kam ca klientë miq që kam me kopë fjalë edhe me shes këto. Klient, ca klient miq. Je i kënaqur mik? Patjetër, patjetër. Patjetër. Edhe sa mirë vjen që më thatë pak më lart, para se vim këtu që keni ndihmë të djalin. Po, po, djalë këtu është me mua dhe djalë është fermer. A pistar i fermës. Bravo. Bravo. Është me numër niti me gjitha, të rrejme regla me gjitha. Nuk ka preferuar të largohat nga shpia? Jo, nuk ka preferuar. Ka nga familia, nga tokat, nga baktia, nga lopët, nuk largohet. Sa mirë. Unë i përbëgosh e bëgjë. Shpres për të ardhmen. Po. Apo ja. Tani, kemi edhe një liqen shumë të bukur tu. A, liqeni. Ecim, edhe flasin dhe për liqeni, sepse do ketë dhe kjo një histori, me sa kujtoj unë, para viteve 90, shumë kooperative bujësore, ndërtuan rezervuar ose liqeni të tilë, për të ardhur në ndihmë vaditjes së tokave. Komunitetit. Komunitetit, bravo. Ish kooperativa atëherë. Atëherë kush ndërtuar këtë liçen? Ky liçen është ndërtuar në vitin 1967. 67. Nuk kam qenë 5 vjeç, atëherë më imën. Imën ata traktorat gjitha jo, midis aty ke pikë ato pishet, është djeg një traktor. Interesant. Nuk është djeg. Interesant. Edhe ky ka shërbe kooperativës si ishmi për vaditit. Deri nga këtu deri në Gjurice. Kufi me Malkuqin, që është zona Krujës. I ka pësë shërbej, ka pësë vadit komplet ato. Për mas nësë në 90-es, u prish kanalet e gjitha gjonët. Për fatkeqin, nuk funksionojnë më kanalet? Jo, s'ka fare. Kanalet vaditse? Fare, fare, nuk funksionojnë nësë në fushët, për lemo, kodë është këtu ka qenë për pëllë kanali. Po, interesant. Jënë, shemë pësës. Nuk kanë shumë. Tani është informal apo dikush përpiqet të marrë diçka nga liçeni? Ky është për shërben mu për lopë, i pinë, rrinë lopë, dhe janë. Ah, interesant. I pinë ujë. Po. Edhe kemi hudhë dhe peshko, du. Ka ne i peshko. Edhe farë peshko, pra. Edhe peshko, po, rrësa peshko. Apo rrësat që quen rrësa peshko, rrësa peshko. Qfar rrëse? Esho dhe krap dhe omor. Krap dhe omor. Kam përshtypjen që kur vjen vera që ke edhe pak kohë sepse është dita e gjatë. Po, po. Vjen besoj aty me rrjet apo me grep? Ja, me grep, se me grep edhe me grep s'ka vënë se nga ajo që ka qitë lështërik shumë, ka qitë barë. Ah, interesant, po. Edhe peshu u shiet në barë, nuk ka nevojë më shumë mira karrimit me kam mira grepet më. U shiet më. Edhe s'do të ngjec grepin në barë aty. Në çfarë? Nuk më shumë. Vetëm juve e bëni këtë gjutin e peshkut apo jo, vjen ai tjetër apo si vjen ai tjetër apo si. Tani, i dashur, kthehemi pak te nga Veriu sepse shoh disa dengje të mëdhej me barë. Po, po, me kavaletë e barit. Po, kavaletë e bari. Po. Aty, kush jeton, kush punon? Aty është, e shëllesht, është një komshiu të mirë, një shokë tonë. Ja dhe e fremerën, që mërë edhe me ullejt? E me ullejt, ka një mjë rajë ullejt. Një mjë rajë ullejt? Një mjë rajë ullejt, ka. Edhe, edhe unë kam futë barin, edhe në s'ki që këmë e bajtë barë në shpisë. Edhe kanë fut bajnë. E kanë sistemuar atje. Rrëfume, po. Vendi rrëthur, bravo. Po, janë 1500 denjë aty. Si quhet zotëria? Luan.
lënë Kërtusha. Edhe ky dembabaden këtu. Pa ti tokat e veta, ti tokat gjyshit vetash ky. Në tokat e gjyshit. Po, tokat gjyshit vetash. Dëgjom. I dashur Nazmin, ne flasim këtu për kohët e sotme, kohët moderne. Realistisht sot juve, mbas 90-s, u ndan disa toka, u ndan disa bakti. Sot jemi në 2024, po futemi në pranverë dhe nga dalë, dhe kuptoj që ata njerëz që duan punojnë, ata punojnë dhe gjejnë veten e tyre këtu. Po fjalë. Sepse ju keni kapitalet të çmuara. Është toka, janë kodrat, janë ndoshta edhe pylljet e lartë, edhe ujti kryesori. Edhe ujti, bravo, kryesori. Po fjalë. Pra kush do të punojë? Punon besoj. E gjen veten. Patjetër, patjetër. Njeriu po pa iniciativë me punu, do ta gjejë punën, do ta gjejë punën që ti përshtatet. Që ti jetoj. A keni provuar dilin emigrant? Kam qenë emigrant, kam qenë 92. Po? Kam qenë 2 herë në Greqi. Kam punu ka i 2 muje më atë, jo më shumë se 2 muje. U riktheu për sa? Na kapi policia, po them, na kapte policia, ndihmoi te policia, nuk leti si pa letë kush kishte letën 92. Edhe më nuk kam lëviz më fare. Kam qartë. Këtu besoj ndihesh mirë. Po bëja është mirë, tani. Okej. Okay. Jam përshtat. Në fshat, lopët e Nazmiut preferojnë të quajnë gjysmët e egra, përderisa ato që ndrojnë gjithkohën në mal, pa bari, dhe, si pas Nazmiut, ato ulen poshtë kur duan të pinë ujë në liqen dhe kthehen në stan sapo niste birnata.